Pas vendimit të kryeministrit Edi Rama për shkarkimin nga detyra e ministres Elisa Spiropali, ka reaguar sot në kuvend. Jam e habitur që Sali Berishës i doli fjala në kuvend, është shprehur ajo duke reaguar ndaj debatit që u zhvillua në sallën e parlamentit. Unë nuk flas vetëm anglisht, por edhe gjuhë tjetër të huaj, por më mirë se shqipe nuk flas asnjë gjuhë. Edhe flas shqip, flas troç dhe flas siç duhet me Shqipërinë dhe për Shqipërinë. Çdo detyrë këtu në kuvend është nder i madh. E vetmja gjë për cilën më vjen keq është që largimin e paralajmëroi Sali Berisha dhe jo ndonjë tjetër. Vetëm për këtë jam e habitur që i doli fjala dhe për asgjë tjetër, tha Spiropali. Menjëherë pas saj fjalën në kuvend e mori për replik Sali Berisha. Kreu i PD-s i kundërpërgjigje ju drejtua: "Se ke nga Berisha, jo e ke nga vetja jote. Gëzoheshe se tani do bëhesh e ti zëvendës kryeministre. Nuk e ke nga Sali Berisha atje, e ke nga vetja jote, se more përpjet. Elisa, je viktima më e parëndësishme e lubis dhe më e merituara në një kohë kur sytë e shqiptarëve drejtoheshin drejt asaj si të ishte korbezez. Ti na vije si nuse këtu, e veshur me të bardha me aksesor. Pse ti mendon se hante bar lubia? Nuk e ke nga Berisha, jo, e ke nga vetja jote. Se gëzoheshe se do bëhesh e ti zëvendës kryeministre, se dije që ishte kjo tjetra klone. Për Berishën, Rama të lartësonte një lloj siklonin e lubis, po ti more përpjet. U thoje do jem lubia juaj dhe more atë që meritoje, tha ai. Diplomati Ferit Hoxha do të zëvendësoj Spiropalin si ministër për Evropën dhe punët e jashtme. Ndërkohë sot në kuvend kanë bërritur Ermal Nufi, Enea Karakaçi, Ferit Hoxha, ku pritet të votohen për të marrë zyrtarisht postet ministrore, një ditë pas dekretimit nga presidenti Bajram Begaj. Pas votimit në kuvend, ministrat e rinj do duhet të paraqiten edhe një herë në zyrën e Bajram Begajt përpara se sa të nisin zyrtarisht detyrën. Betimi në kushtetutë është hapi i fundit, procedura që jep dritën jeshile ministrave të hyjnë në zyrë. Sipas këtyre ndryshimeve, Belinda Balluku dorëzon të dyja pozicionet në Këshillin e Ministrave, ku ato të zëvendës kryeministres Emir Albana Koçiu, ndërsa ministër për infrastrukturën dhe energjinë bëhet Enea Karanaçi. Pjesë të ndryshimeve qeveritare ishin edhe rokatat e brendshme, kur Besford Lamallari i dorëzon Toni Gogut ministrinë e drejtësisë për të marrë ministrinë e brendshme.